Ministri i punëve të jashtme Nikola Dimitrov vlerëson se nëse Bashkimi Evropian nuk i jep dritë jeshile Maqedonisë së Veriut për hapjen e negociatave për antarësim, atëherë kjo do të kishte ndikim negativ dhe do ta dëmtonte seriozitetin e Unionit në rajon. Ministri Dimitrov vlerëson se pranimi i progresit të Maqedonisë së Veriut do ta përforconte ndikimin evropian në rajon dhe do dërgohej porosi deri te shtete tjera se shpërblehen vendimet e guximshme dhe rezultatet. Ai thekson se Maqedonia e Veriut tashmë 14 vite është në pritje për bashkimin evropian dhe se tani shteti dëshiron të filloj negociatat, sepse ato janë instrument më i mirë për reformë. Jemi të vendosur që të bëhemi shtet evropian, jo vetëm që do t'i hapim kapitujt dhe do t'i mbyllim, tashmë me ndryshimet në shoqëri, ashtu që do të vendosim demokraci, do të kemi gjykatës të pavarur, media të lira dhe ndarje të pushtetit. Kjo është përgjigje e vetme largimit të fuqisë së kualifikuar lartë e cile e kërkon shtëpin jashtë Evropës. Duhet që Evropën ta sillim në shtetin ton, thot Dimitrov. I pyetur se a do të mundej që marrëveshja e Prespës të jetë shembull për zgjidhjen e çështjes kosovare. Ministri Dimitrov në intervistë thotë se Maqedonia e Veriut nuk është e interesuar për asnjë shtet në Ballkan dhe se gjë e vetme që e dëshiron është Evropa e Madhe. Greqia dhe Maqedonia në një farë mënyre u bën të mëdha pas si ndryshuan kufit. Kjo flet shumë për ne se si i trajtojmë fqinjet, thekson Dimitrov. Sipas tij, vetëm nëse Ballkani perëndimor bëhet evropian mund të ulet migrimi. Tekson se nëse nuk ka perspektivë evropiane për rajonin, atëherë forcat pro-evropiane, gjithsesi ato që angazhohen për reforma, do të dobësohen, ndërsa shumë persona do të zhvillojnë strategji alternative, forma autoritare e sundimit dhe do të kthehen drejt qendrave të tjera të fuqisë politike. Nëse në botë ekziston rajon në të cilin Bashkimi Evropian ka ndikim të madh, ai është Ballkani Perëndimor. Ndërsa nëse Bashkimi Evropian nuk është në gjendje që të jetë vendimtare në atë rajon. Atëherë përpjekje e saj që të jetë lojtar global do të vendosej në pikpyetje, thot Dimitrov.